o čemu ćemo pričati danas sa našim gostima, a to su... Sa i përket këtyre rasteve, nuk jam kompetente ja përgjigjen. Njëtë mujmë një një këtu, rastet të cilat vinë nga prokuroria themelore Mitrovicës, trajtohën në Mitrovicë. Prima të identifikaciju në broju, kako, sutra, kako bi sutra, ako se desi nešto... Velika je frekvencija i saradnja, svi znamo i, i frekvencija... I prostora da imaju podršku u našoj instituciji.